Faleminderit që më për 1 milion lojka, shumë faleminderit. Faleminderit krejtve, 1 milion lojka. Hajde mërë. Mas luj me këtë plak, po më më luj. Mëlla e pëti, hëmu të ambo më luag jekin, zemaat, po më hëmu të ambo më në gjekin, dëlli hëmu të ndëbja vale pëkëm. Karuan! Allah ala karuani, zemaat. Qa më të thonë, mëre. Hajde, mëre dikush një mëmë, hajde. Me 10,000 pike më luja. Hajde. Hau në të rana bu folo nga kake jo. Hajde mërë dikush gjungë në një snajp. Kurbani dësi herë më atamë, zëmaat. Kurbani dësi herë më atamë. Herë më atamë, tola I love you. Marsol, babaj! Hai. Cappuccino, baby. Cappuccino, te. Hai, cappuccino te. Hola, ma fukte. Marso. Fukte. Maniere. Maniere. Që? Sa të 7% e paske? Po, më arri batari, pa tjene, për shvi se gremë shtë të më gjithë. Që? Që që vetë e gjithë? Po kriminal, jo bro. Këtu njerës e paska 7% batarinë, po s'pe jam mu. RG. Maksimal, kapital. Se di, nëse jenë të anë... Ishtë në vider back in hood. Back in town. Oh, what's your name? My name is Bugatti. What's your name? My name is Polo. Polo? Polo automatic. Automatic, ha? Ajë të gjithë benzin? Benzin. E, mirë. Oj, zero piksh, ooo. Na që në të kesh njës këni? Mi, luz. Jo besi e luz. Ate, ju zgotet jeta. Jena të fitu dorza. A ne e bash mirë. E të më ditë ma vënd ma qojnë a rap tani dhe me pos dorza, oj malsore, se ata ma lidhën zhivën. A, bash a rap të qka je. Gjin a rap të. Vini arab si kur gjohet. O, qysh gjuj ka ndërres të unë, o, ti ki vinga. Ta jini të bomë, mëre. Allah si rrujnë dorëzat për arab, po më për muë. O, mos gjuni, o, shqiptarë, se jena vishtu lu për qef. A për qef. O, God. Ani, po të përshëndes, kalë mirë edhe suksese. Ok, shumimi, shumë fa ndrejme. Kur je në jërë, ne, i qështu, sa i jam? Esh më stanim, Kriminal, Fare, Lucifer, Dik, RG, Binky, Bisha, Sherry, Lali, Gjerë. Hajt, nisa, kom i rëva nina, kom i abo ati në me dur. E, kur qëj, kur qëj është të krenori, thuj, të falat ka bote zoki për Zvicra. U bo, Eli, kësuri kom i rët nisa, rëne i ka të sviro. U bo, esh më stanim. Qa, kalëm që mirë, kërë e të anë. Kuku pas ka bo dikush të doshur. Kush ka bo? Kushi e kam. Qa keni bërën? Kush ka bo mërë frajera femën e qa i në të thonë? Letë banë mërë, kush dujnë që amanin muë, unë jëmë rahat për vejti. Shumë rahat. Që më ka lëve dhurë. Hajde, a gjejte. Jo, mërë, në që të kështë të tja, unë kështë të qeni. Zratë.
Haydi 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 haydi. Oh, nuk baj drama, o din givinga. Oh, kuku çfar huti. Nuk baj drama, o din givinga. Oh, kuku çfar huti. Mësum krasa nëse hi me jo. O, ishe në në hi. Ula bovës. Ula bovës. Tina pak me ojshen, zemrën të. Kleko. Ku shë që kë leci? Ki? Ku shë maj kë? E, where are you from? U ma shtef shkujtë më bëdh. Ki? Anghi, ma perché fai così? Mica ma se può cirap! Che hai detto? Where are you from? Are you from Castravec? E ru? Ma stai a scuotere un po', vic! Ma sua, ma ci si in mazzora? A me mi sta mi pomstina? Hello, mensore. Mensore, hello. Where are you from? Aisha, nervoso, nervoso. E se po ta qino asha? Poco, poco, nervous. Ani nervous, pakës. Pak, kësë një viko pak? Paks... Qështë një viko? Shka po ma qëmë ta kamera, malësore? Kaj... Une, këma bu në invajtu në planuva se kështë të planuva. Po, i se pja qira për tëmë, dil pëtina, dil. Ojo, ojshë, se po nervozuesh. Jo, s'po nervozuena, po ma qojnë kamerat. Pse përpeja që në kamerën atë, dingi mingi. Hajt, lehë. Që ojtë, kanë kamerës ti në live, sërë. Kanë? Sërë. No, no, I'm angry with you. No. Të pasat? No, faleminderi, I'm angry with you, no. Malsure... Sak të këtë ojtë? Ich bin sauer auf Malsure jetzt. Warum? Die hat mich zweimal abgelehnt. Zweimal. Okay. Matsuro, i nun ty! Në jam që të o! Im nun ty! Matsuro, im nun ty! O, i dhnu, i kam e të atre! Se? Se dyher të ka që kam e në si a ke kap! Ah, mi busy, I'm sorry! Sorry, big famous, sorry! Big famous, Matsuro! No, no famous, mi... Mi... Good girl! Aisha, wie geht's, alles gut? Ja, danke und dir? Auch, danke schön. Was macht ihr? Nix, wir chillen hier. Wir Warst backen duschen? Baklava. Ja. Warst du duschen? Ja. Hiki Gurge. Malzur, you good? Yes, I am Perfect. Very good. Very good, very good, very nice. Ja, ja, dies, ja, ja, Malzur ist. Hey, auf dem Blitz nenni mir not. Halt. Hey, warte. Vater, vater. Eine Minute, ja, tamam, tamam. Tamam, tamam. Pritëm. Hej, hej. Që gurgi. Tamam. Pritëm. Hej, hej. Që gurgi. Më veloj, ma që veloj, vë në në hajtë, pra nej. A kime lua apo del? Jo me me ty po luj! Hakin e pram shmit me tan zirë! Se mërë që atë këm bo? Qo pa më ki bo pram, ki mujt në kisa sëlis! Ani po qa me bo? Tash ty mund mua e qa me bo? Hiq! Unë mu të ranu tash a qka? Po ty mu të ranu mu vesh me dal kejt pi meve ti ma e trajnë po s'ka ku të qon njëri! A po, me kanë të rish bo e? S'ke nejt me mu kur! Anis. Mu kon që ashtoj malësore, më t'i isha bo model se jam të nejt me modele. Mister Buzëqishi. Ishe zil Mister Sumburka. Kena kish me familje. Kesh në kish në krej. Aloj që kjo veq e kesh me nuk e ke e palme. O Kris, o Maj, mi se i dhe unë. Prus në domaqina se son të kaloj kisina kërka, he.
Prindoni lojvi, shprindoni, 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 trus në lojvi. Hop, hop, hop. A ndu në ekzishina? O, shpejti, mos u gutë shu që janë, prit herë dresh! Kërë në thërë në naj kanë, mëre. Se është kërë në thërë në zime i re në kua, mëre. Zime i re. Shpejta, Merita, falënderit. Ardit, falënderit.